Një ekip deminare shponisën për një zonë të minuar. Rrugët e terenët janë të gjata e të ndryshme, por qëllimi mbetet për herë i njëjtë, pastrimi i Kosovës nga mjetet e pashpërthyera. Kjo hapësirë toksore në shalë të Bajgorës supozohet se ka mjetet të pashpërthyera, të mbetura nga lufta e fundit në Kosovë. Një ekip profesionistësh po bëjmë planin operacional se si të bëhet pastrimi i kësaj zone të dyshuar që ka mina. Secili nga ta merr detyrën çka janë të thirrur dhe fillon kreja e terenit. Detektori i njërit nga operatorët fillon të lëshoj tinguj, jo të zakonshëm. Aty mund të ketë diçka, prandaj edhe bëhet hapësira gati për eskivim apo groposje. Ashtu doli të jetë, është një pjesë metali e një mine. Dhe të gjitha këto gjetje duhet të shënjohen me mjete specifike, në mënyrë që secili operator të di se çfarë është gjetur në atë zonë të caktuar. Kë shkopi i gjatë 1 m 20 cm me kokë të kuqe është për me marku kufinin e zonave të rrezikshme me trok mina. Ndërsa kë shkopi tjetër 1 m 20 cm me kokë të bardhë bëhet në zona administrative ku është zona e pastërt me trok jo mina. E gjithë kjo ishte demonstrim se çfarë bëjnë çdo ditë operatorët e Norwegian People's Aid. Organizate sponsorizuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, Shteti Norvegjis dhe BEA, që të bëjnë pastrimin e terenit në Kosovë. Gjithçka bëhet në bashkëpunim me forcën e sigurisë të Kosovës dhe KFOR-in. Aktualisht jemi duke operuar në 2 lokacione. Në këtë lokacionin tonë në shalë të Bajgorës, në Bajgorë, ku kemi 4 ekipe dhe 4 ekipe ndodhen në Mokna ose Makve në rajonin e Zubin Potokut. Fokusi i tyre është pikërisht veriu i Kosovës, ku FSK-ja për shkak të marrëveshjes nuk mund të depërtojë atje. Dhe prania e tyre në Kosovë që nga viti 1999 ka bërë që edhe angazhimi dhe kryerja e punëve të jetë e madhe. Po deri me tani në PA-ja ka bërë pastrimin e mbi 10 milion metra katror dhe aktualisht kanë janë të mbetura diku edhe mbi 9 milion metra katror, të cilat kanë nevojë për pastrim. Fal pranisë organizatave të tilla dhe punës së FSK-s, tash zonat e rrezikshme nga minat janë pothuajse të pastërta në gjithë Kosovën. Drejtori i Qendrës për Deminim në Ministrinë e Mbrojtjes, Ahmet Sallova, tha se viti 2030 do të gjejë Kosovën e pastruar nga mjetet e pashpërthyera. Bazuar në situatën në vitin 1999, ne kemi pasur 4520 zona të rrezikshme, fal punës së organizatave të deminimit. Kjo numër është reduktuar në 66 dhe ju mund të asheni vetë sa është arritur progresi madhë. Ne kemi bërë planin strategik edhe tani parashijit që se bashku me FSK-n edhe dy organizatat që jenë prezente të pastrujmë Kosovën dhe në vitin 2030. Kjo e ke përbët nga më shumë se 100 operator të cilët janë nga komuniteti shqiptare serb. Bashkëpunimi tyre është i vazhdueshëm dhe pa probleme. Këto zona tashmë ata ecin me krenari, pasi që pas pastrimit të tyre, është arritur që në këtë hapësirë tashmë të vinë edhe njerëz për të jetuar. Nga zona rrezikshme e minave në zonë të pastruar për jetesë, është qëllimi i gjithë këtij ekipi punëtorësh.